Horoskopi ditor e hënë 22 nëntor 2021. Dashi, kjo është një ditë e shkëlqyer ku do t'ju buzëqesh fati në të gjitha drejtimet. Ndikimi yjeve do të jetë vendimtar, sa i takon sferës së ndjenjave do të jetë pamundur për personat që ju dashurojnë të qëndrojnë larg. Ata që janë vetëm do të korin frytet e asaj që kanë mbjell. Në punë, ndonse nuk është një periudhë shumë premtuese, mundohuni që të kapni mundësitë e duhura. Demi, për të lindurit e kësaj shenje, kjo ditë nuk do të jetë shumë pozitive, sidomos në mesditë dhe në mbrëmje, kur diçka ose dikush do t'u prish shqetësinë. Në dashuri, do të kërkoni shtigje të reja për të ringjallur ndjenjat dhe pasionin. Mirë është ta bëni diçka të tillë, por nuk ka pse të sforcoheni, nëse raporti funksionon. Ata që janë vetëm do të kenë disa flirte, duke kaluar ditën në mënyrë të këndshme. Sa i takon sferës profesionale, do të shfaqen angazhime të papritura, çka do të ndryshojë planet tuaja. Binjakët. Kjo është shenja më e favorizuar e ditës, e cila do të jetë efikase sa i përket raporteve të miqësisë, por edhe atyre sentimentale. Kjo ditë do të jetë shumë pozitive dhe me fat, falë ndikimit të yjeve. Kush nga të lindurit e kësaj shenje nuk ka qenë shumë i pranishëm në raport me partnerin, ky është momenti i duhur për të rikuperuar. Në sferën profesionale kjo është një periudhë shumë premtuese. Nëse jeni mësuar të punoni vetëm, ndryshoni strategji dhe bashkëpunoni më shumë me kolegët tuaj. Gaforia. Nuk do të jetë një ditë shumë e lehtë për shkak të ndikimeve negative të planetëve. Do të përballeni me kritika sa i takon raporteve ndërpersonale dhe atyre në çift. Pasioni dhe dëshira për të dialoguar do të jenë në rënje të ndjeshme. Në punë do të përballeni me pasiguri dhe konfuzion, gjë që do t'u vështirësoj ditën. Mundohuni që ta kapërzeni këtë fazë dhe të nxirrni në pa anën tuaj më të mirë të kryesuar nga vullneti. Luani. Kjo ditë për ju do të jetë më së pozitive, sa i përket raporteve që kanë të bëjnë me dashurinë, miqësinë dhe deri tek familja. Kjo gjë do të favorizohet në saj të ndikimit të yjeve. Në dashuri, sidomos ata që janë të lëkundur, do të vijë momenti për të marrë një vendim përfundimtar. Në punë edhe gjërat më të vogla mund të pengojnë ecurinë normale, por ju do të dini të mbani gjithçka nën kontroll. Duhet të veproni me diplomaci dhe kështu do t'ja dilni. Virgjëresha. Kjo ditë do të jetë më së qetë, e cila në thelb do të jetë pozitive. Këshillohet që sa i takon dashurisë të mos e teproni, duke kërkuar me tepri nga partneri. Bëni mirë të kënaqeni me aq sa ju jep, pasi në të kundërt do të rrezikoni lidhjen tuaj. Në punë do të merrni rezultate të kënaqshme, do të pranoni oferta të reja të kënaqshme të cilat duhet i shqyrtoni mirë. Peshorja. Parashikohet një ditë e qëndrueshme dhe në ekuilibër. Në dashuri, gjërat do të shkojnë më së miri. Raportet në çift do të jenë të kënaqshme dhe intensive. Si dhe do të arrini të sqaroni çdo keqkuptim që mund të keni patur. Edhe në punë do të jeni të ekuilibruar, por bëni mirë që të jeni gjatë gjithë kohës të kthjellët, në mënyrë që rezultatet tuaja të bien në sy. Akrepi. Kjo ditë nuk do të nisë as pa keq. Në dashuri, ata që janë në çift duhet të rinë sa më pranë partnerit dhe do të shohin se lidhja e tyre do të forcohet më shumë. Bëni mirë që t'i vini një gurë sipër asaj që ka kaluar. Në sferën profesionale, përpara se të nisni projekte të reja, mendohuni mirë në mënyrë që të mos rrezikoni. Shigjetari. Nuk do të jetë një ditë shumë e favorshme pasi prania yjeve do të sjellë ngatresa në raportet ndërpersonale, duke rezultuar mjaft negative. Në raportin në çift, këshillohet që të reflektoni dhe të bëni durim. Në këtë periudhë mund të shfaqen mundësi të mira për ata që janë vetëm, të cilët mund të bëjnë njohje të reja tepër interesante. Ndërsa në punë, nëse jeni nga ata që keni një aktivitet tuajin, parashikohen marrëveshje diskrete të cilat premtojnë shumë. Britsjapi. Kjo është një ditë normale, madje optimiste. Vlerësoni më së miri mundësitë që do t'ju ofrohen. Në dashuri mund të keni luhatje për shkak të ndikimit të yjeve. Në raport në çift mund të keni xhelozi dhe zhgënjime. Në pjesën më të madhe pa bazë, por që gjithsesi do të shkaktojni natë dhe mërzi. Në punë duhet jeni të arsyeshëm, mos e shpenzoni kohën tuaj me kolegë që nuk i kuptojnë dhe vlerësojnë sforcimet që bëjnë për t'ju ndihmuar. Ujori.
një ditë ndër më të mirat për të lindurit e kësaj shenje në sajt të ndikimit të planetve, ku do të favorizohet fusha e ndjenjave. Në sy të partnerit apo personit që doni të bini në sy, do të shkëlqeni, sa i takon sferës profesionale. Ju do të hasni në disa vështirësi, për shkak të padurimit tuaj. Këshilla për ju është që t'i kushtoni më tepër vëmendje rreziqeve të mundshme duke vlerësuar me inteligjencë çdo situatë. Peshqit. Kjo ditë për të lindurit e kësaj shenje nuk do të nisë shumë e mirë, ndërsa me kalimin e orëve dhe kryesisht pasdite, situata do të përmirësohet. Sa i takon dashurisë, këshillohet që të veproni me ndërgjegje të plotë për çdo gjë. Bëni kujdes sidomos në pjesën e parë të ditës, të mos e tensiononi shumë partnerin. Ndërsa në sferën profesionale mundohuni të organizoheni më mirë, duke shfrytëzuar gjithë ato gjëra ku e dini se mund të keni besim.